Ministrisë, duhet që është vënë flaka, por... është e përshkallëzuar sot protesta, janë hedhur molotov, një seri molotovësh edhe nga anë kryesisë së kuvendit, por sidomos është sulmuar dera kryeministrisë që po vazhdon të sulmohet vazhdimisht me molotov, ndërko policisë janë hequr një pjesë e barierave mbrojtëse. Ndërko kemi Klodiana Lallën, Paruca, që do të na informoj drejt për drejt. Klodi, përshëndetje. Klodi, dëgjohemi tek ti? Presim vetëm pak momente, por sa të realizohet lidhja audio me Klodiana Lallën, sepse ka zhurmë, ka ovacione aty, por më tepër kur situata është e tensionuar, për para godinës së kryeministrisë, janë hequr një pjesë e hekurave, barierave vendosur për para godinës nga ana protestuesve. Tentojmë edhe njërë lidhje me Klodin. Nuk ka Klodi? Konfrontim me policinë dhe zoti Basha merr fjalën në këto momente. Ndjekim zotin Basha. Mes flakëve ka marrë fjalën zoti Basha në bulevard. Në kuvendin dhe referendumin më të madh, në plebiscitin popullor, nga shkondra gjenëtar, nga Tropoja dhe Gjirokastër, nga Koqa dhe Durrës, dhe ju qytetare, qytetar Tiranës, juroj nga zemra, mirë se keni ardhur në kuvendin e sovranit. Jemi mbledhur sot dhe këtu me një kushtrim, me një qëllim, me një mision për mos pranuar më kur Shqiprinë e krimit, Shqiprinë e korrupsionit, Shqiprinë e ajdudris, Shqiprinë e duvakut aziatik të dinamas, për për Shqiprinë si gjithë. Jemi mbledhur sot dhe këtu me një kushtrim, me një qëllim, me një vizion, për mos pranuar më kur Shqiprinë e krimit, Shqiprinë e korrupsionit, Shqiprinë e ajdudris, Shqiprinë e duvakut aziatik të dinamas, për Shqiprinë si gjithë Europa! Për Shqiprinë si gjithë Europa! Ka 30 vite që shqiptarët bëjnë sakrifica të përditshme e përnatshme. Ju gjithë e dini, jeni dëshmitar se si në këto 30 vite e vendja më një për të arritur Europën ishte përmes largimit. Ne luftuam së bashku dhe nështruam politikën nga krimi kur bëm reforma dhe pështetin Europës dhe ro, nga shpërbeu, po vleze dhe motra, kemi sot përsëri në njuth krysh të të mërshëm, produkt i lidhjes krimit me qeverin që ka zgjësuar votën tuaj, produkt i një njeriu që ka marrë interesat e ti dhe klanit ti papzitur të korruptuar dhe të inkriminuar bi interesat e vëgjushme shqiptar e fmive tuaj dhe gjithë Shqipëris. Na jemi këtu për një dhënë një mesazh të qartë e të prerë, nuk të lëmë më të blokosh rrugën tonë drejt Europës. Ramaj! Ramaj! Gjashtë vite gjysëm të sundimit kriminal të Edi Ramës dhe organizatës së tij kriminale e kanë lënë Shqipërinë jashtë Europës, vendi vetëm në botë,
pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë të lartë. Vendi ku janë kapur prokuroria dhe gjykatat, sot drejtësia shqiptare është më e kapur dhe më e korruptuar se kur në këto 30 vite. Kjo është vepra e zezë, Edi Ramës dhe bandës ti kriminale, Ramaj! Por, destini ynë Europian nuk mund mbetet më në duart e një klike kriminale, nuk mund mbetet më në duart e vullnetin e një njeriu të korruptuar nga koka deri në këmbë, kryeministrit më të dështuar, më të paft, më arrogant, më gënjeshtar, më të inkriminuar, më të korruptuar që ka qenë Shqipëria dhe Ballkani, Ramaik! Ora e lojës me popullin dhe fatet dhe popullit ka marrë fund, tani ka një dhe vetëm një rrugë, ta çlirojmë Shqipërinë nga qeveria e krimit, ta çlirojmë zgjedhjet nga krimi. Kjo është betejë për Europën. Nuk ka Europa demokraci, nuk ka Europa votën e lirë, nuk ka Europa pa ndëshkuar Edi Ramën dhe politikanët e kapur duke vjedhur zgjedhjet, duke shkatruar vullnetin tuaj. Vjedhja zgjedhjeve, vjedhja e votës tuaj është themeli i çdo gjëje të keqe që ka pakosur ju dhe familjet tuaja. Është themeli i mjerimit dhe i varfrisë, i padrejtësisë, i papësisë, i arrogancës, i dhunës. Mbi këtë themel është ndërtuar Shqipëria e frikës, Shqipëria e korrupsionit, Shqipëria hajdutëris, Shqipëria e krimit, që i takon një grusht i njerëzish, nuk janë të majtë, nuk janë socialist, janë kriminel, janë papësitur, Ramaik! Ata janë femeli i këti pushteti kriminal. Ata janë njerëzit që kanë marrë pengë të ardhmen tonë. Ata janë njerëzit të cilët duan të mbajnë Shqipërinë jashtë Europës, sepse Europa autokratët e korruptuar i qënë para drejtësisë, i qënë në burgë, Ramaik! Kanë burgosur dhe raur babalar dhe nëna, i kanë pytur me gaz fëmijët në shpite tyre për t'i grabitur, kanë arrestuar dhe larguar studentet nga universiteti, kanë pushuar rektore, pedagog, duan të asgjësojnë Akademinë e Shkencave, kanë burgosur dhe quar të vetvrasjes krye familjar, por kriminelet nuk i prek, prokuroria i kriminuar dhe kapur, nuk i prek, drejtësia e korruptuar, sepse ata i binde një njeriu, një vullneti kriminal, njeriu që ka lidhur pushtetin me krimin, dhe me krimin do të fundosë Shqipërinë, po kjo nuk ka për ndodhur, Ramaik! Të çlirojmë Shqipërinë, të çlirojmë Shqipërinë nga zgjedhjet me krimin, nga qeverisja me krimin dhe me kriminelët. Është sot detyra më e lartë patriotike, është para kushti për të hapur rrugën e bllokuar të Europës. Pa Europë nuk ka shpëtim, po kjo rrugë nuk mund të hapet sa kohë që krimi qeverisë parlamentin, sa kohë që krimi është ulur në tryezën e kabinetit qeveritar, sa kohë që krimi ka kapur gjykatat, sa kohë që krimi dikton ekonominë, ka kapur mediat, dhunon, bashkë me pushtetarët,
qytetarët e pafajshëm të vendi. Ndaj, për të realizuar misionin ton hynor, që është Shqipëria si gjithë Europa, ne duhet dhe do të fitojmë të betejë me pa tjetër. Me këtë ëndër, jemi mbledhur shpesh dhe kemi bërë hapa për para. Me këtë ëndër, për Shqipërinë si gjithë Europa, kemi qëndruar në ditët më të zeza të diktaturës e tiranisë së krimit. Kemi propozuar rrugdalje politike, kemi kërkuar hetimin atyre që vodhen zgjedhjet e 2017-s, propozuam vendimin politik, detyrat e qeverisë tranzitore, por bashkimi i Edi Ramës me krimin ka një përgjigje, t'i dhunoj shqiptarët, të dhunoj zgjedhjet e ashme, 4 nga 7 antarët e ala shqyturës task force duhet jenë sot në burg për Tiprën, për 339-ën, për Unazën, për Edmond Begën, për Toyota Yarisin, por janë sot të pandëshkushëm si të gjithë kriminalët e tjerë. Kjo për arsyen e pushtetit të një njeriu, pengmarrësit të Shqipërisë Europiane, shkatrusit të drejtësisë shqiptare, Edi Ramës, Ramari! Kasapi zgjedhjeve nuk do të mundet më të diktoj. Zgjedhje me krimin nuk do të ketë më. Armata e lirisë është gritur në këmbë, është derdhur në sheshe, ka zbarkuar kudo dhe bëhet gati që sot të bëj realitet normën e parë të Shqipërisë Europiane. Zot në shtëpinë tuaj, jeni ju, jo krimi, Ramai! Leta dëgjoj këngën ton, misionin ton, kombi
sënoni efektive dhe policis. Mos sënoni efektive dhe policis. Leze dhe motra, beteja jon është me krimin, beteja jon është me qeverin e lidhur me krimin, beteja jon nuk do të përfundoj. Ramaj! Ramaj! Please,